Një ditë pas aksidentit tragjik në Korçë ku një punëtor humbi jetën, policia ka vënë pranga dy persona. Mësohet se janë arrestuar Flamur Palla për jejësi teknik dhe Aurel Zemuni, manovratori I firmës që po ndërtonte objektin disa katësh. Të arrestuarit përballen me akuzën e shkeljes së rregullave të sigurimi teknik në punë, çka përpasoi solli edhe humbjen e jetës së 36 vjeçarit Elvis Josifi, si dhe plagosjen e kolegut të tij. Esmeral Gjafa, avokati 67 vjeçarit Flamur Palla, ka sqaruar shkaqet që sipas tij çuan në aksidentin e rënd. Ka rezultuar se tek pompa e hedhjes së betonit e cila në gjuhën popullore quhet edhe presa. Është shkëputur një pjesë e krahut I cili bën komandimin e presës sipas lartësisë. Një pjesë metalike e cila ka bërë të pamundur më kontrollin si makineria, ajo është një makineri e cila komandohet në distancë nëpërmjet pultit komandimit që e përdor manovratori. Duke u shkëputur kjo pjesë, manovratori e ka patur të pamundur që të bëj komandimin e presës dhe ajo ka sjellë rënjen. Si rezultat I kësaj ka humbur jetën një punëtor I cili mbante tubin e presës. Avokati theksoi se prokuroria duhet pres përgjigjen e ekspertizës për të marrë vendimin përfundimtar. Përgjegjësin duhet këta nxjerrë prokuroria mbasi të dalë edhe një akt ekspertimi në lidhje me vendin e ngjarjes të bëhet dhe ekspertimi I automjetit. Automjeti ka qenë I kolauduar. Përsa I përket anës dokumentacionit, ka qenë me dokumentacion të rregullt të kolauduar. Ngjarja ndodhi paraditën e të premtes pranë pazarit të Korçës. Punëtori u godit për vdekje nga presa e betonierës, e cila u shkëput dhe e zuri poshtë. Rrëzimi I saj rrezikoi edhe jetën e punëtorëve të tjerë që ndodheshin në katin e parë të pallatit në ndërtim. Menjëherë pas aksidentit, uniformat blu shoqëruan në polici drejtuesit e firmës, si dhe teknikët për të zbardhur shkaqjet e ngjarjes.